13 emra të njohur të artit pamor shqiptar të gjysmës së parë të 1900-s, pjesë e koleksionistëve shqiptar, prezantohen bashkë në ekspozitën Vizion Kufish. Kësi ide ishte drejtori të Galerisë Kombëtare të Arteve, i cili ka ideuar dhe kuruar këtë ekspozit, Artan Shabani. Jam autor shumë të rëndësishëm, duke filluar, nuk e di, nga Simon Rota, nga Vangjush Mio, Fotostamo, Guri Madhi, Fadil Pulumbi, kemi Abdurrahim Buza sigurisht, Hasan Reci, kemi artistë të ndryshëm. Në rezidencën e ambasadorit italian, vinë emra të njohur që nga Simon Rota e deri te Ibrahim Kodra. Qëllimi i prezantimit në këtë ambient është se secili prej tyre ka studiuar në akademitë italiane. Si lini ideja për t'i sill, për t'i bërë bashkë këtë autor? Po, l'idea lin nga pasioni, nga dëshira për ta nxjerr artin shqiptar, për ta nxjerr ndonjëherë nga ajo shpluro, nga anonimati, pra për t'i nxjerr nga koleksionet, për t'i nxjerr në thonjza nga sundukët, për ta bërë atë që është një pasuri individuale ose familjare që të kthehet në publike, pra publiku të ketë mundësi ta shikojë, të njohë emra, gjeneratat e reja të njohin këtë artist, të dinë kush është Abdurrahim Buza, Fotostamo, Vangjush Mio, Hasan Reci, Fadil Pulumbi, pra mos të njohin thjesht vetëm periudhën mbas 90-s artin bashkor. Teksa shtekton në këtë ekspozit, vëresë e gjinit janë të ndryshme, portret, peisazh dhe kompozim, gjithashtu dhe teknikat, nga karboni deri tek ajo e vajit, ku është më dominuese. Aroma shqiptare dhe ajo italiane, pa dyshim, ndihet në këto piktura, si pas Shabanit. Ka një aromë shqiptare, ka një aromë italiane të marrë nga akademitë italiane. Pra, shpirti shqiptar, pjesa, të themi, e formacionit që njëriu merë kulturën dhe vishet me atë kulturën e dijes, me atë velaturën e kosë, të artistët, kjo është dhe përbasha që kanë qënë në Italinë, në Italinë e asaj kohë. Pra, kanë jetuar arkitekturën, kanë jetuar me studentët, me pedagogët e tyre, Italia me ato kërkesat asaj kohë, pra, ta e solën dhe mbartën brënda tyre. Por për publikun e gjërë, i cili është interesuar për të vizituar këtë ekspozit, Artan Shabani në shpjegon se në faqën online të ambasadës italiane, mund të klikojnë për të lënë rezervime. Të kutilo, pra, ambasada italisë në website-in e vetë ka një e-mail, ku njerëzit do të kërkojnë të bëjnë vizitën, pra do të caktohet një ditë, një orë caktuar, do të ketë dhe grupe, pra që dhe t'i shpjegohen të themi veprat e artistëve. Prezantimi 13 autorëve dhe 47 veprave të tyre do të vazhdojë deri në fund të vitit në rezidencën e ambasadës italiane.